t'jen hartuesit e testit e letërsis që do të përzitën nga Ministri i Arsimit dhe Shkencës Fatos Beja të mërkurën një dit para angujimit të tyre në mjediset e avës. Hartuesit e testit e letërsis për maturën shtetërore të këti viti janë mësues dhe nuk kanë konflikt interesi. Ata do të përzjedhin 25 pyetje të ndryshme nga 250 që janë tashmë gati për 5 teste që do të jepen maturantëve në datën 2 qershor. Do të jenë mësuesit më të mirë ose drejtuesit më të mirë po të fushë rëndësis dhe ndryshimi si vjet është ky. Nëse vjet edhe më parë, 3 vjet më parë, në hartimin e testit merrte pjesë dhe punoi si specialist i javës, tani është detyrë e këtij grupit për 2 vetësh që quhet përgjegjës për testin përfundimtar, 2 persona që bëjnë testin sipas porosisë përcaktuar nga Ministri i Arsimit dhe AVA, lidhur me profilin që ka arsimi i mesëm. Ky grup për 2 vetësh nuk harton vetëm një tezë, po hartohen tezë për 3 për gjimnazin, i përgjithshëm shoqëror shkencor, për shkolla sportive dhe shkolla teknike. Pra janë rreth 5 ose 6 teste që së bashku me hartuesit e testit të ngujuar do të jetë edhe një staf ndihmës prej 18 personash. Në masa të rrepta sigurie, ata do të qëndrojnë të mbyllur deri në momentin që do të nisë provimi i maturës.